Zotëri Xhepi, kam patur gjithkohës reagimet një pasnjëshme nga ana juaj, se duket sikur detajet ju thonë diçka më shumë për dalitur ose për të hedhur poshtë listat patjetër. Kjo është pjesë e mjekësisë ligjore në fakt, por unë kam jo pak eksperiencë këto raste. Era që nga mbrëm deri sot që të tërheqin banorët e era, pavarësisht se zhvap. Jo, presupozohet këtë ndodhur në 12-30 minuta vrasja. Po mbrëm. Po jo mbrëm, par mbrëm. Ah, par mbrëm, ashtu po, jo e dia për dia për dia. Ndoshta është ruajtur ngjarja. Thjesht dje pas dite është raportuar, por si ngjarje është regjistruar 30 minuta pas mesnatës. Sepse një ditë e pak në këtë temperaturë krijon probleme. Okay. E para dhe e dyta, ndoshta dhe mirë kanë bërë, domethënë mediat nuk i dhanë shumë zhurmë për shkak se le të themi për shkak turizmit, unë e vlerësoj drejt, domethënë kuptimin krijon një imazh shumë negativ. Një pyetje që duhet dija, doja të ose një informacion që doja ta kisha, kam patur një konflikt pronësor ky hotel, domethënë në lidhje jo me tokën, jo me investimin, jo tëra në një konflikt gjyqësor, sepse edhe kjo pjesë ngelet për të parë, domethënë. Përveç faktit që para të ardhurën ndej nga kthej ose kthej nga ndej, domethënë gjithmonë janë të supozuara, do doja të dija edhe në rastet e konflikteve gjyqësore pronësore që për rrit vërtetës zgjasin pambarimisht, domethënë edhe jo shpeshherë i japin zgjedhje duar, por edhe kur i jepë zgjedhje duar gjithmonë kemi një palë të pakënaqur edhe ka reagimet. Ka patur një betejë ligjore që është shfaqur pra nga ana e pronarëve, në mos gaboj në vitin 2021 ose më përpara. Megjithatë, nuk e kam të qartë për momentin. Di që procesi gjyqësor ka përfunduar dhe është fituar pra nga pronarët në aktual fjalë. Po, personi në fjalë është autori pra ngjarjes, është dhëndri i pronarëve kryesor pra të hotelit që është bashkuar më vonë pra si bashkëpronar në hotel. Atëherë mos rrim pisat dhe anglisht, domethënë pronash. Pra, mund të ekzistojë si pistë, si një pistë edhe kjo. Megjithatë, ajo çfarë përmendë edhe un pak më herët, pra pista e një prishje të pazareve të drogës dhe disa pista të tjera pra janë të pashmangshme për të hetuar nga ana e policisë. Por deri tani të paktën shumë zgjidhjeve nuk e kanë të ndarë. Dhëndri i palës kundërshtare, se si kam këto info, prandaj po pyes. Apo dhëndri i njëtës palë? Jo, jo, bëhet fjalë, autori i ngjarjes është dhëndri i pronarëve të hotelit. Pra, ai është pronar sepse është bashkëpronar. Viktima. Jo, viktima nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje, domethënë me pronën. Me pronën, paktën në mënyrë ligjore. Pastaj se çfarë ka ndodhur, nëse ka patur ndonjë konflikt në lidhje po me pronën mes autorit dhe viktimës, kjo duhet qartësuar në vijim nga ana e hetuesve dhe mund të ekzistojë edhe si pistë, megjithatë pritet të shihet se çfarë lidhje do të konkretizohen. Ka ndikim në sezonin turistik, thatë Zotëri Xhepi? Po prandaj, ndoshta edhe media prandaj si dhan zhurmë dhe e gjykoi për mirë në fakt. Nuk kishim se dhan zinim, gjykoi që nuk është impakti më i mirë, por më tepër edhe me do të përfshir pavarësisht se shteta shqiptar, por shtetas me pak të ndjenin time me dokumenta angleze dhe kuptohet tash një artikull në mediat të zem, le themi, britanike ose në kolegjet e saj, nuk është se nuk krijon impakt dhe për të vërtetës e gjykoj me vend që su bë zhurmë. Thjesht e vlerësoj drejt. Mirë, do shkoj tani me zotin Hasani.